ضحكت فقالوا ألا تحتشم، بكيت فقالوا ألا تبتسم، بسمت فقالوا أرأيت لست، فقالوا بحبيبتي سمعت، فقالوا كبير الإسلام، فقالوا كثير الإسلام، فقالوا تاش في ظلم من الجيال تيلا شيادة مويل بوكر ما فيادة كو الله يضل جاترا كل كليو يعدم عليه السلام وزرام من جنة نهاية تبيني كي نكيب نستوهي ما سيدل بري جنتي ذات عدم عليه الصلاة والسلام من مات ردو كو كويتو سيروبي ديشكا جميش لشوف اشتري نيب بري شتنزو نيب بري شتنزو جا سات ميشي عدي një prej shpesve që mishja ati nuk ha, shkoj të Adem Alehi Salatu Oslami. Këtë u largon, pse e boni atë gabimi që e boni, këtë u largon, prej një prej shpesve u afro, Allah i e vetë, ati shka i tha, ati shpesit dhe i tha, o shpes, o ti që të kam kryu une, pse shkove të Ademi, këtë u largon të shkove, ati shka tha, pse shkove, Allah i përdi më smirti për bebe, pse shkove, pa shkove të aj, se ishte me të vetër në vetë, edhe nuk desh të velon dhe, ta është në mirikbor shosnise, vetë a një kusha, Allah i ka kusha me, ta të i e ja atë vetë. Ta i e la ilahe illallah, ta i e nja që nuk ka sot përveshte, nuk desh të velon dhe, ta Allah i dhe gjaj, e mishi i jëtë ka mukoni të alushëm, s'kan me hongër njërzit mishi të tanë, pse? لا إله إلا الله.
Forza, jutra, bitje, ma forza.
shiron, ja Rabbel Alamin. Gjithkuj që li ban dua sot, ja Rabb, mos ja këtë du, por shto Allah i madh. Ja Rabb, ata të zilët kanë të mira, shtoja të mira, ata të zilët kanë zore, ja Rabb, vetëm beja u ju t'i madh, ata të zilët kanë evlat, jap ju bereqet në evlat të vetë, ata të zilët nuk kanë, Allah, jap ju se të ju e të mjë jap, ja Rabbel Alamin. Edhe qonë se nuk ju jap këtë dunja, knaqin atë dunja, ja Rabb, me të mira të tua në gjëllë, ata Allah i madh. Edhe një dhikër të shkurt prej aposatës dhe pastaj do t'i bajmë një greqar dhe mbas do t'a t'noj një asher pak kuran dhe do t'a bajmë një doha mirë po, dohaja dhe lutja qërë dohaje të qete lutja dhe dohaje që t'a bajmë oqa më abidi ma me të vedia dohaja dhe lutja që i ka bëhë Yunus Ali Hissalatu Azami në barkun e peshki e ka një me lachet felka ja gjithë mor me lachet i ka ndonë, Zotit i ka ndonë, ja Rab, inna nësmahu, sotun maruf, min me gënin garib, o Zot për e njim një zonë, shka e njim su me e njim, për ditat zonë, ama për e njim të kun dherë, lartë të kun, kush është taj, Allah ju ka dhënë me lacheve, leulem je kun, si mësje, po mështë të shkonën ju nësi që ta kishë manë këtë dua, dhe këtë lëkër, delë ditë në kiametit, në barkën e peshtë të jemi, kishtë të benej, mirë pa i puni lëkër, qatë që me e bojmë sante, e përmendin sotin, qatë sës që sot me e përmendin, kërkoj fali, qatë që sot me e kërkojmë në jarët, ne kërkojmë fali, Allah i madhë, na i fali neve gjunarë, edhe për fund, thot një natë një bërë, dhe pas ka shtate, afmijën e vete ka fa, s'por rinë rahat, një ka fonë, shakim dhe e vlada, vaj baba, gjuna jarë, sot kemi të një gjuna, sot dhe e kryen seshë dhe osot, te e qepje, pas ta mëshen dherën osot, se si të mëshen dhe dhera jote, këtë dhirë me mëqen kur qanë në kam në mbahat dhe të bi, si të mëshen dhe dhera jote, këtë dhirë të dunjas në mëshen, nuk e kam ngaj, ha? I ka thonë e vladin dhe gjari, thonë, o birë, s'por rejë rahat me sonde, ta të që i ka thonë, e më baba gjuna gjarë, gjari i meqëm, i punon kënia, ka thonë e babë, nesër ka me thonë në gjallit, trek në të nglasën e tre, i ka thonë në babës o thonë, nesër ka me thonën që këtë njërshë edhe bërgje e gotë para mësusit, e nuk për dhja të ati që të taj, para mësusit, se së mështë ati, ku me ti që kam në thonë a i në të nërë, gjithë nërë të drirë, berë pli me bërë, me birë bërë, jojë bërë, me mësur nuk bi me pli, me vletë, se në mirë nuk bi me vletë, por së mu i me shkua ati pa e mësur, subhanallah, baba anaj, të t'i falim në direqat, edhe pas pa jashere dhe t'a pojmë dohën. Allah, inshallah, është rësi, ja,